Këto mende kemi gati edhe kolegun e Report Televizion, Piro Nase, nga Përmeti. Piro, të përshëndes, një ngjarje rënd ka tronditur opinionin publik, jo vetëm atje, por edhe në mbar Shqiprin. Dalemi pak më gjërësisht. Përshëndetje, në fakt ka qenë një krim makabër, pasi detajet e fundit unë sa po i ka mësuar, nga dëshmia që ka dhënë Albi Mohollari në polici tek oficerët e policisë gjyqësore. Ai në fakt ka dhënë të gjithë dinamikën e ngjarjes që ka ndodhur ditën mbrëmjen e djeshme në orën 21:05 minuta në lagjen Partizane në apartamentin e tij. Ndonë se është përgojuar se Albi Mohollari ka, me fjalë, është i sëmur nga shëndeti mental, si pas informacioni që unë kam siguruar, a i ka dëshmuar se ka qenë të rësisht normal. Momentin e dëshmit dhe dhënjes së të gjithë dëshmisë së ti para oficerve të policisë gjyqësore, a i është ndjerë, le të themi, është ndjerë fajtor për atë krim që ka kryer ndaj të ëmës. Madje ka thënë se ishte një moment shumë delikat ajo çfarë unë kryeta në momentin final, por që gjithsesi në fakt unë meritoj që të ndëshkohem nga ligjet shqiptare dhe ky veprim është i pafalshëm për veten time, për nënën time që shkaktova vdekjen apo dhe për familjarët e mi. Ndërkohë që i ati ti prej ditës, prej mbrëmjes së djeshme, ku dhe Report TV ka përcjell dhe momentet e para të dëshmisë të atit të ti para oficerëve të policisë gjyqësore që shkuan në banesën Mohollari për të tërhequr trupin e të ndjerë Zenjete Mohollari, ka përfajtor mjekun i cili trajtonte të birin e ti me barna për qetësimin mental. Por, një fakt tjetër ka dalë sot në dritë, pasi i ati ka kërkuar që të biri të trajtohej përmes praktikës venoze, pra të behej gjilpër, pasi kishte ngarkesa shumë të mëdha. Dhe mësoj se nga ana e spitalit të Përmetit nuk është kryer asnjë lloj gjilpërën karshi të birit, ndonë se kërkesat e të atit kanë qënë të pambarimta për të trajtuar me një gjilpërë qka do të i kryon të qëtësimin e ti. Nga spitali Përmetit nuk kemi asë një loj reagimi për këtë dëshmi të atit të ti, por që gjithësësi në fakt ngelet ende e pas bardur e gjitha, le themi, njarja që kanë dodhur, por të këtuk dëshmit e komshinve të familjes Mohollari pranojnë për Report TV se familje Mohollari ishë një familje shumë e respektuar e nderuar në lagjen Partizani dhe nuk është quar të paktën as agresori pra që kreu krimin ndaj nënës ti, nuk është quar për sjellje jo vetëm të pajishme po dhe agresive karshi tyre. Gjithsesi ata janë habitur për këtë mënyrë të sjelluri dhe për këtë krim që ka kryer ai ndaj të ëmës së tij mbrëmjen e djeshme. Por që në fakt deri më tani kemi vetëm një dëshmi, le të themi, të çalëzuar nga ana e agresorit dhe autorit të krimit, i cili e ka pranuar krimin që ka kryer karshi të ëmës, por që gjithsesi në fakt ngelen ende disa detaje pa u zbardhur. Gojdhënat, le të themi, që qarkullojnë në lagjen e tij thonë se nëna ka qenë kur ipte shpirt në momentin e fundit, i ka kërkuar ndihmë të birit që të mos të kryente aktin final për mbytjen finale të tij, por ky ishte treguar i pamëshirshëm dhe ka ushtruar, i ka vendosur një qese plazmasi duke izoluar komplet respirimin e viktimës. Gjithsesi në fakt këto janë fjalë që qarkullojnë këtu në lagjen Partizani në qytetin e Përmetit dhe nuk janë se mund të merren të mirëqena, por të paktën le të themi që janë fjalë që qarkullojnë. Ky është një krim shumë i tmerrshëm që ka ndodhur në të njëjtën lagje, pra në lagjen Partizani, ashtu sikurse dy vite të kaluara ku dy motra kryen një akt vetë sublim, pra
duke i dhën fund jetës pak le të themi gati 100 metra nga vendi i ngjarjes, pasi kishin një raport shumë të brisht në lidhje me njëra tjetrën dhe ishin le të themi antare të një sekti fetar në Shqipëri që predikonde ndoshta predikonde dhe jetën në botën e përtejme. Por që në harkun e 2 viteve ky është krimi i dytë që ndodh në lagjen Partizani në qytetin e Përmetit. Mirë pirat, falenderoj për gjithë të detaje që përcolle në studio. Ndërkohë, do kemi mundësi në edicionet e mbashme të zbardhim më shumë nga dëshmia që ka dhënë edhe autori i kësaj ngjarje që ka tronditur jo pak opinionin publik atje, por edhe në gjithë Shqipërinë. Falenderoj.